Bashkia e Durrësit ka vendosur të rrisë tarifën për metër katror të plazheve private nga 300 lek në 350 lek për metër katror. Ndërkohë që sipërfaqja e Rërës, që do të jepet me qira për përdorim subjekteve private si plazh privat, do të mbetet po 200 metër katror. Nga ana tjetër, atyre subjekteve që vitin e kaluar kishin marrë sipërfaqje të Bregdetit në përdorim si plazh privat e që nuk kanë shlyer detyrimet, këtë vit nuk do të miratohen kërkesat. Pran drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore në Bashkinë e Durrësit mësohet se për herë të parë këtë vit do të shtohen edhe masat për sigurinë e pushuesve në plazhe. Në të vërtetë, tarifa prej 350 lek për metër katror nuk përbën tarifë të re për plazhet private. Tarifa qëndron 300 lek, por subjekteve do të fatorohet një shtesë prej 50 lek për metër katror me qëllim që Bashkia e Durrësit të lehtësojë ofrimin e disa shërbimeve të tjera. Pjesë e këtyre shërbimeve shtesë do të jenë edhe masat e sigurisë për pushuesit. Vitin e kaluar në Bregdetin që administrohet nga Bashkia e Durrësit funksiononin 158 plazhe private. Këtë vit numri i tyre është ende i paqartë pasi nuk ka përfunduar procedura e lidhjes së kontratave. Bazuar edhe në vendimet e mëhershme të Këshillit Bashkiak, të paktën 20% e sipërfaqjes së përgjithshme të plazheve do të vijojë të mbetet plazh publik për të përdorur pa pagesë nga pushuesit. Zona e Bregdetit nga Curila deri në Plepa është ndarë në parcela duke u caktuar edhe zonat e lëna posaçërisht për plazhet publike. Ndërkohë në ditët në vijim pritet edhe parcelizimi i pjesës tjetër të Bregdetit deri në gjirin e Lalzit. Ndër problemet e shumta që karakterizojnë plazhin, pastërtia dhe siguria vijojnë të mbeten gjithnjë të pranishme. Këtë vit pritet që vetë Bashkia e Durrësit të luajë rol disi më të madh në të dyja këto drejtime, e për këtë qëllim plazhet private janë përballur me një shtesë në tarifën e zakonshme. Megjithatë, nisur nga eksperjenca e viteve të kaluara, Bashkia e Durrësit thuajse asnjëherë nuk ka qenë në gjendje të arktojë tërësisht të ardhurat nga plazhet private dhe rrjedhimisht nuk ka qenë asnjë gjendje të ofrojë shërbimet e pritshme nga pushuesit.